Okej. E ftuara ime për sonde është Linda Basha. Apo Linda Rama? Rama. Është shumë kënaqësi që dhe për mua është shumë që ju kam në të studio. Edhe unë fakt do duaj të thoja teleshikuesve që kanë ftuar dy veta. Linda Basha është njëra prej tyre. Në emrin e tjetër e dim? Jo, sepse nuk dim gjinin. Unë e kam lexuar këtë që ju nuk më fjalë e keni mundur këtë tundimin për të marrë vesh se është djalë apo çup. Po unë gati nuk e besoj. E pse jeni përballë me tundimin? Mund të dorëzoheshin tundimin, do ta merrni vesh. Po të ishte mundur që të kuptojë që ditët e para nëse bebi ishte djalë apo ishte vajzë, mbase do ta kishim parë. Po zakonisht nuk identifikohet që në momentin e parë që merret vesh si lajm. Dhe të jep pak kohë që të reflektosh. Dhe nuk e di, në fakt Edi ka qenë më përcaktuesi në këtë vullnet. Mua thjesht më pëlqeu dhe ju bashkova. Dhe mbas edhe për arsyen se ka shumë gjëra të para 90-s që na pëlqejnë. Edhe kjo është një nga gjërat e bukura që kanë qenë surpriza në momentin që fëmia lindte, ishte një surprizë e shtuar për të ditur nëse fëmia është djalë apo vajzë. Po për të bërë një parantezë, Linda, ajo periudha e para 90-s, jo në terma kështu ideologjik dhe politike, sepse regjimi komunist ishte ai që ishte, po. Në terma, me fjalë, ishte një kohë që të pëlqente më shumë duke përshtuar kohën politike, me teknologjinë që mungonte, me këtë që thoni ju që lindime nuk merakosën se çfarë do bënin, nuk e di, moderniteti nuk ishte kaq okupator. Jam e bindur që të gjithë ne i kuptonim në atë kohë kush ishin kufizimet e asaj kohe dhe të gjithë kishin mungesat tona që ishin mungesa shumë të mëdha. Këto nga pikpamja materiale do thoja unë. Sigurisht dhe shkenca dhe teknologjia s'kishin evoluar deri në këto përmasa që kanë evoluar sot. Fjala vjen mënyrat ose metodat e diagnostikimit të barlindjes, të shtatzanisë dhe shumë të tjera. Por unë i përkas brezit që gjithë fëmijërinë e ka patur në atë kohë, para 90-s, dhe gjithë jetën shkollore e ka patur në atë kohë. Domethënë unë universitetin e kam mbaruar në vitin 1987. Dhe për të qenë shumë e sinqert, të gjitha këto faza shumë të rëndësishme të jetës time i kujtoj me shumë kënaqësi. Nuk ka një gjë që të më bëjë të ndjehem me pa kënaqur. Gjë, po për të kthyer se ishte thjesht parantezë, për të kthyer te shtatzania. Ishte një gjë e kërkuar me insistim? Do thoja një gjë e dëshiruar, sepse të gjithë ne e kuptojmë që nuk është thjesht vullneti jonë që e përcakton këtë lloj gjëje. Ne kemi dëshirën për të patur një fëmijë, por gjithmonë unë kam besuar që është një vullnet edhe më i madh se ka që e përcakton këtë, që ky vullnet të bëhet, kjo dëshirë të bëhet realitet. Dhe për të qenë e sinqertë kemi dëshiruar gjithmonë me Edin që të kemi një fëmijë dhe kemi qenë jashtëzakonisht lumtur në momentin që e morëm vesh që kishte ndodhur. Si ishte situata që u mor vesh nga dy? Me fjalë, e morë vesh ju? Në fakt e mora vesh unë e para, sepse vajta thjesht të diagnostikosha se e kuptoja që kishte diçka që nuk ishte e zakonshme, pa menduar, për të qenë shumë e sinqert që kishte ndodhur kjo gjë. Shumë thellë, brenda vetes time, t'ju them të drejtën, edhe e mendoja që edhe mund t'ishte, por kisha shumë frikë që ta besoja, sepse kisha merakun më shumë të zhgënjimit dhe nuk doja të zhgënjesha, kështu që e pash gjithmonë si një nevojë për të bërë një konsult me mjekun. Kështu që isha unë që e mora vesh e para dhe sigurisht nuk e ndava me Edin që në momentin e parë se nuk isha në gjendje. Por në momentin e parë që ishim bashk, në fund në momentin që ne ishim të dy në shtëpi, ja thash me shumë kujdes, e ndjeva vetëm të vogël në atë moment. Me shumë kujdes, domethënë. Nga pikpamja moshore, sepse e ndjeja që lajmi ishte shumë i madh.
Dhe më ka pëlqyer, po shumë i bukur, po shumë i madh. Është pesh edhe lajmi i madh dhe do ta kujtoj gjithë jetën time momentin kur e ndava lajmin me Edin se Edi bëri u hutua në momentin e parë dhe bëri një veprim siç bëjnë sportistët kur bëjnë 3 pikshin në koshin e basketbollit dhe më pëlqeu shumë ajo. Pse bëj shumë? I doli, e kishte një gjë të dal nga brenda ati. Sigurisht pati një moment udhëtimi në momentin e parë që është e vërtet kjo që po thua, apo jo? Po këtë nuk e bëjnë vetëm basketbollistë kur bëjnë 3 pikshin, e bëjnë edhe futbollistë kur bëjnë gol, E bëjnë, po edhe ata e bëjnë, po nuk e di, unë asociova me basketbollin, se nuk e ndjek shumë edhe futbollin. Apo atëherë pas ka qenë? Kam ndjekur gjithmonë përsëri për kasa asaj periudhës që ndiqja basketbollin shqiptar se më pëlqente para 90-s, me ato figurat simbolike që kishte. Kështu që fëmia ka qenë një gjë e kërkuar, e dëshiruar shumë. E dëshiruar. Shtazania është okej, nuk është okej. E kur i bie që edhe pak kanë ndetur. Mirë, kur të lindi, me siguri do ta marrë vesh që për atë është folur për herë të parë në publik. Apo keni folur edhe herë tjetër në publik? Jo. Për herë të parë në publik është folur në studion e programit Jamais Vu. Po, dhe është kënaqësi me këtë format. Mirë atëherë, ecim tutje, foto tjetër. Është çik prozaike si foto në krahasim me foton që patëm. Gjëja e parë që më bën përshtypje është që është një treg i mbushur plot me konsumator dhe mbushur plot me tezga plot me mallra dhe mallra cilësore dhe kam përshtypjen që nuk është mbasi jam e gabuar, po nuk më duket si një treg që është as në Tiranë as në Shqipëri. Jo, nuk është në Shqipëri. Sepse Nga që janë mallra të mira? Jo, nga që është shumë plot. Ka shumë njerëz në to. Edhe në ditët e diela nuk gjen kaq njerëz, besoj. Unë e bëj vetë pazarin e shtëpisë dhe jam vetë vazhdimisht në treg, në tregje të tilla, po nuk kam parë asnjëherë kaq shumë njerëz në asnjë treg që kam vizituar në Tiranë. Ndërkohë që portretet e njerëzve janë shumë të qeta. Shumë të qete, e shijojnë atë që dhe kjo nuk është shqiptare, thonë jo? Besoj se jo, sepse kam mendimin që ne në Shqipëri në këto më shumë se 2 dekada kemi kaluar nga skenari i dyqaneve Bosch të para 90-s, pothuajse Bosch, edhe nga skenari i radhave të gjata që zinin, që e kishin fillesën në zomrën e errësirës, kemi kaluar në një treg i cili ka produkte, por xhepat e konsumatorëve nuk e përballojnë dot. Edhe është një vuajtje e madhe tjetër kjo. Dhe këtu flas për pjesën më të madhe të konsumatorëve, dhe nuk flas vetëm për Tiranën, po flas për gjithë Shqipërinë. Ndërkohë që nuk e dija, e dini, unë jam ekonomiste në profesion. Unë këtë gjë di bilen për teleshikues me Linda Basha, dhe kjo është arsyeja që unë prezantova se Linda Basha, sepse kam njohur vite më përpara, edhe nuk vitet nga mendja. Linda Basha, ndërkohë që tani është Linda Rama. Kjo është arsye e lajthitjes time në prezantim. Po s'është në një lajthitje e madhe se se unë. Lajthitje në thonjza. Po, më pëlqen edhe ajo mënyrë e të thrituri, por unë jam ekonomiste në profesion dhe e di shumë mirë që ky është në fund fare qëllimi fundor është një ekonomi e mirë me konsumatorë të cilët ndjehen mirë në treg dhe konsumatorët janë të gjithë llojeve. Më lejo të them që unë e kam mbaruar shkollën 87-ën dhe kam filluar dhe punë atë kohë dhe në ndërkohë jepja dhe mësim në fakultetin e ekonomisë. Dhe vitin 90 mua personalisht më ka gjetur 90-91, më ka gjetur me një pasiguri dhe dilemë shumë të madhe, sepse nga pikpamja profesionale ne kishim marrë një formim i cili i përkiste një regjimi komplet tjetër,
dhe një mënyre komplet tjetër të bërit ekonomi. Ndërkohë që agenda e një kohe tjetër që po vinte, duke i qartazi që bëj fjalë për një mënyrë tjetër të të ushtruarit të ekonomisë dhe të bërit ekonomi. Se njërit e marë nuk vlenin më fare? Pasiguria ekzistonte, sepse ti duhet kishe edhe anën tjetër të formimit që të kuptoje vlen apo nuk vlen. Sigurisht, unë jam gjithmonë e bindjes që shkolla të formon, të jep gjithë instrumentat që ti të orientohesh në jetë dhe absolutisht një pjesë e madhe e parimeve ekonomike që funksionojnë dhe në atë regjim, në ekonominë e centralizuar dhe të planifikuar, sigurisht vlen për të zhvilluar mënyrën ekonomike të menduarit. Por, sigurisht, është plotësisht një gjë tjetër rregullat që funksionojnë në një ekonomi të rregull me rregullat që funksionojnë në një ekonomi të centralizuar. Dhe unë e kam ndjerë këtë lloj pasigurie dhe këtë lloj dileme dhe kujtoj në ato vitet e para 91-92, unë shëtisja shkoja nga një takim tek tjetri në këto takimet që bënin partitë e reja politike, ku profesor apo njerëz të ekonomisë. Po ju me çfarë statusi atëherë? Shkoja kot me dëshirën time, sepse ishin të hapura. Nuk e dia i mbani i kujtoni juve vitet fillesat fare. Shkoja për të mësuar. Shkoja për të kuptuar se çfarë do ndodhte. Dhe shkoja për të kuptuar se si ishte menduar gjithë ajo agjendë transformuese që e kuptonim gjithë që ishte shumë e ngjeshur. Dhe mbaj mend atëherë që në shumicën e takimeve takimet ishin të hapura, ajo që artikuloi më shpesh ishte që këtë do ta rregulloj, sigurisht kjo do bëhet, do ndodhi, po këtë do ta rregulloj vetë tregu, dhe përmendej gjithmonë Adam Smithi me dorën e tij të padukshme. Dhe unë gjithmonë thoja, po si do ta bëj dora e padukshme këtë? Se kjo dora e padukshme kërkon ca kushte që të veproj dhe ne ende jemi fare në fillesa dhe nuk e dim se si do të krijohen këto kushte. Dhe pas kaq shumë viteve, unë vetë personalisht kuptoj që pavarësisht gjithë punëve të mira që janë bërë dhe transformimeve kolosale që janë bërë, pa në vlerësuar asnjë prej tyre, unë do thoja që ne përgjithsisht kemi qenë të paprigatitur për ta përballuar tranzicionin. Nga pikpamja e modelit ekonomik, apo si kategori ekonomike. Këtu do t'i fusja që të gjithë. Ekonomistët u formuan, filluan që me kalimin e kohës të formoheshin edhe të mund të riorientoheshin, po veçanërisht politika, do thoja unë, ka qenë e pa përgatitur. Ka një ide që ekonomistët nuk i kemi shumë të mirë. Nuk do isha dakord me këtë konstatim, sepse ekonomistët duhet t'i japësh mundësinë që ta tregojnë veten ose formimin e tyre dhe rolin e tyre. Dhe unë besoj që përgjithsisht, nuk do doja të absolutizoja këtë gjë, po përgjithsisht vendimarrja ka qenë e mbështetur në agenda politike të interesave të momentale, po nuk kanë qenë të mbështetura në vendimarrje të cilat kishin role të fuqishme të ekspertizës dhe që kujdeseshin që të kishim një zhvillim afatgjatë dhe të qëndrueshëm. Dhe kjo është arsyeja që unë nuk besoj se jemi e ka luksin dikush që të fajsoj ekonomistët për këtë gjë. Këtu jemi prapë tek diskutimi mbi ekonominë. Ju jeni ekonomiste, mbasi u ndrua pushteti, mbas 23 qershorit vitit të shkuar, u instalua qeveria e re dhe ky është një vëzhgim që kam bërë unë, mund të jetë e gabuar, prandaj do doja edhe mendimin tuaj. Për një kohë të caktuar, për javë të tëra, nga kryeministri, por edhe nga varësit e tij, nuk e di, kam përshtypjen që përcollën disa mesazhe depresive, që gjendja është shumë e vështirë, ne trashëgojmë një gjendje tepër të vështirë, ne borxhe shumë i madh. Edhe ishin mesazhe që shkurajonin, si thua, konsumin. Edhe kam përshtypjen që kanë dhënë një lloj efekti negativ, apo ju si jeni dakord? Mbase është dhe kështu. Nuk dua t'ju kundërshtoj sepse secili prej nesh kur dëgjon i percepton në mënyrën e vet. Po unë vetë besoj që pjesa më e madhe e shqiptarëve kanë qenë të përgatitur, kanë qenë koshient të ndërgjegjësuar për një situatë shumë të rëndë ekonomike. Kështu që nuk besoj se perceptimi i tyre priste nga qeveria që sapo filloi aktivitetin e saj që dëgjonte një histori të bukur.
Por, përsëri dua të jem e rezervuar, sepse unë sigurisht jam ekonomiste dhe i lexoj shumë mirë shifrat. Unë do thoja që asnjëherë, besoj unë, nuk jemi të sigurt që edhe këto mesazhe që thoni ju që kanë dashur të ngrenë ndjeshmërinë e njerëzve për gjendjen ekonomike, mund të kenë qenë mesazhet reale në kuptimin që mund të ketë qenë dhe më keq se sa është thënë. Kështu që dhe këtë e dim vetë njerëzit që merren me ekonomi në qeveri. Kështu që do isha shumë e rezervuar në këtë lloj konstatime. Po, në këtë moment, ju si ekonomiste që mund keni bërë një vëzhgim, ajo kurba e ekonomisë që ka qenë duke rënë deri në momentin që ndrua pushteti, pastaj ishte akoma duke rënë. Tani ka filluar të ngrihet apo jemi akoma te grova? Po, unë besoj që rimëkëmbja ekonomike nuk është një gjë që ndodh as për një ditë, as për një muaj, mbas edhe as për një vit. Por fjala vjen, nëse do t'i referohem me fotos tuaj, konsumi po tregon shenja të mira. Dhe kur njerëzit, sipas të dhënave të paktën të Bankës së Shqipërisë, edhe besimi i konsumatorëve, sipas sondazheve që ata bëjnë, është një tregues i cili ka filluar të gjallërohet. Dhe besoj që këto janë kur njeriu fillon dhe konsumon dhe ka besim, sigurisht edhe treguesit ekonomik fillojnë edhe lëvizin më lirshëm. Unë kam dëgjuar që po mburren ose si thuaç e nxjerrin si arritje fakti që po mbledhin më shumë të ardhura. Është një gjë që do t'i gëzojnë njerëzit apo është thjesht disiplinë fiskale që edhe Trump biznesin? Jo, është një disiplinë, do thoja unë, e domosdoshme. Një qeveri e ka në funksionet e saj, në detyrat e saj që të ardhurat fiskale të ketë mundësi që t'i ketë sa më të larta të mundshme. Por nga ana tjetër, kjo është njëra anë e medaljes. Një qeveri sigurisht nuk mund të gëzohet vetëm me kaq, sepse duhet patjetër që këto të ardhurat ketë mundësi t'i rikthej tek publiku, te bizneset, nëpërmjet planit të investimeve, nëpërmjet projekteve, nëpërmjet përmirësimit standardit të jetesës. Kështu që është një sukses, po për njërën anë të medaljes. Ka dhe anën tjetër të cilën mbetet që ta shohim. Është një pyetje për cilën unë nuk kam asnjë përgjigje. Pse biznesmenët serioz të botës në Shqipëri nuk vinë? Është një nga defektet, do thoja unë, të 20 viteve të mënyrës bërjes ekonomike. I Trump klima politike, apo i Trump burokracie, apo i Trump nuk e di, fakti që nuk ka ligje, nuk funksionon sistemi drejtësisë. Po pak nga të gjitha do thoja unë. Dhe është bërë pak përpjekje që ne të mund të tregojmë kush jemi, në mënyrë që të mos vinë sepse ne i kërkojmë të vinë, po të vinë si një domosdoshmëri që ata e ndjejnë brenda vetes që duhet të jenë për përfitimet e tyre sigurisht dhe për përfitimin e të dy palëve që t'jenë këtu. Më lejo ta shtjelloj shumë pak këtë gjë, si e mendoj unë. Unë mendoj që besoj që në 2 dekada e ca të tranzicionit shqiptar, ne jemi sjell keq me shumë reforma, të cilat janë shumë të rëndësishme edhe për këtë që thoni ju, për të atraktuar, për të rrequr investimet huaja dhe serioze. Fjala vjen, ne jemi sjell shumë keq me pronën publike. E kemi konsideruar atë që trashëguam, e kemi konsideruar më shumë si një nevojë për ta hequr qafe. Ndërkohë që me çdo lloj mënyre, ndërkohë që të ardhurat që janë gjeneruar prej saj nuk i kemi një koqërllëkur ashtu siç duhet. Nga ana tjetër, titujt e pronësisë ju e dini që janë një histori tjetër shumë problematike në Shqipëri, ai sa tani nuk janë më vetëm një ngërç ekonomik, janë dhe një problem shumë i madh social, sepse kanë futur në konflikte të dukshme njerëz. Është problem që zgjidhet se ka njerëz që gati janë dorëzor, nuk zgjidhet më. Unë mendoj që nuk zgjidhet përsëri menjëherë, por me një vullnet të mirë, sigurisht, dhe me funksionimin normal të gjithë hallkave, sigurisht që me kalimin e kohës do zgjidhet dhe duhet zgjidhur sa më shpejt është e mundur, sepse realisht është një ngërç që pengon në të gjitha aspektet dhe krijon shqetësime shumë të mëdha në shoqëri. Unë ju shoh ju të gatshme të prirur për të folur shumë lidhur me profesionin tuaj, po ndërkohë kam edhe është shumë e vërtetë që duhet ta merrni iniciativën. Kam edhe foto të tjera dhe imazhe të tjera. Ka qenë adoleshent në lice artistik dhe të dielën që ishte dita e pushimit, që në mëngjes merrte bojrat
Tavalocën dhe hikte nga liqeni. Atë ditë, duke pikturuar, e zë një shi i madh. Dhe Edi për të mbaruar deri në fund pikturën, mbronte pikturën me çadrën dhe vet ishte bërë ujë. Një i njohuri jon që kthehej nga ajo rrugë, e shikon këtë njeri që ishte në shi edhe vete. Kur e shef, ore Edi, thot, çfarë bën këtu? Je bërë ujë. S'ka problem, dua që të mbaroj këtë pikturë që e kam filluar. Është këmbgulës në punën e vet. Është i shkon gjërave deri në fund. Kjo është, unë e kam gjetur në YouTube, nuk e dija që ekzistonte, duke kërkuar një gjë që do ju bënte ju të flisin për Edi Ramën, zgjodha këtë pasazh. Për teleshikuesit që nuk e dinë, po besoj e dinë të gjithë. Zonja që po fliste është Aneta Rama, është ema e Edi Ramës. Dhe vjera e Lindë Ramës. Është vjera e mirë? Do thoja unë është një grua e jashtëzakonshme. Që unë realisht e ndjej veten me shumë fat që e kam takuar në jetë. Dhe është e për masave të jashtëzakonshme, jo thjesht se është një nënë shumë e dedikuar, shumë e sakrificës, dhe gjitha tiparet që mund t'i rreshtojmë këtu për nënat, sepse unë mendoj që çdo nënë brenda vetes vetë mbart një dimension të jashtëzakonshëm, por vetëm se ata që janë duke dëgjuar thonë, "Mirë, këto janë gjëra që një nuse thon përpara kamerave do t'i thotë se s'bën edhe sultë." Këtë doja të sqaroja që përtej të jashtëzakonshmes që qëndron brenda çdo nëne, ajo që mua gjithmonë më ka bërë të ndjem shumë mirë dhe ndonjëherë edhe të habitem brenda vetes është fuqia shumë e madhe që nëna e Edit ka për të përballuar në koha fatgjatë vështirësitë të cilat një njeri në kushte normale nuk do t'i përballonte. Dhe këtu kam parasysh gjithë lumin e shpifjeve dhe të përbaltjeve për njerëzit shumë të dashur dhe shumë të afërt të shpirtit të saj. Dhe gjithmonë e kam pyetur veten sa herë dëgjoj dhe sa herë ndjem edhe vetë keq, kam pyetur po si ka mundësi që çfarë e bën që të mos transmetoj asnjë gjë, ta mbaj për vete dhe të mos transmetoj tek ne, tek Edi, jo, dhe as tek unë, po as tek të tjerët këtë stres të madh dhe dhimbje të madhe që të krijon kjo lloj situate. Dhe përveç se besoj unë arsyes genetike, mamaja Edit rrihet nga një familje shumë patriote e jugut të Shqipërisë. Të gjithë paraardhësit e familjes së saj ku ajo ka lindur njihen për patriotizëm në ato zona. Por për te pjesës genetike, unë vetë mendoj se nëna Edit është njeriu që e njeh më mirë Edin. Dhe e di shumë mirë çfarë cilësish ka Edi, dhe është plotësisht ka besim tek ai, dhe është plotësisht e bindur që gjithçka ndodh dhe gjithçka bën Edi, e bën për të mirën, jo për të mirën personale, sesa në funksion të besimit ti për një jetë më të mirë të shqiptarëve dhe të Shqipërisë. Bashkëshortë juaj kujt i kanë ngjarë më shumë? Dhe kjo është një pyetje që ja kam bërë vetes gjithmonë dhe do thoja që nëna Edit për mua personalisht është biblioteka e pasur e imja ku unë rrëmoj, kaloj kohë me nënën Edit unë. Kaloj goxha kohë. Biblioteka ku ti merr vesh kush është Edi? Jo, unë marr vesh mënyrën se si është zhvilluar jeta në atë familje herët, shumë herët, edhe nga paraardhësit e Edit dhe për të kuptuar sigurisht edhe mjedisin ku është rritur Edi dhe mjedisin ku është formuar Edi dhe ku ka lindur Edi. Dhe mendoj që ka shumë ngjashmëri me nënën e tij, domethënë energjia, këmbgulja, vullneti, është njeri shumë i drejtë brenda vetes. Unë e ndjej veten pa fat, siç e konsideroj me fat që kam njohur nënën e Edit, e ndjej pa fat që nuk kam njohur babain e Edit, megjithatë kam dëgjuar shumë rrëfime për të, nga njerëz që kanë punuar me babain e Edit ose që e kanë kontaktuar në jetë dhe e tregojnë për një njeri shumë fisnik, shumë të kulturuar, një njeri me një elegancë të përkor dhe thellësisht të mirë.
madje më ka rastisur disa herë që kam takuar njerëz të cilëve ai i është bërë mbështetje, njerëz të cilët përpara 90-s shiheshin si njerëz problematik nga regjimi, kanë gjetur te babai i Edit gjithmonë një përkraje dhe jam ndier shumë mirë kur në një libër fjala vjen të Elena Kadares, në atë, nuk e di a e keni lexuar autobiografinë e saj, në një moment ajo e shkruan që megjithëse nuk ishin miq të afërt familjar dhe e njihnin pak babain e Edit, në momentin kur babai i Ismailit u largua nga jeta, babai i Edit ishte aty, megjithëse një pjesë e madhe e miqve të ngushtë të tyre nuk ishin për shkak se, sipas konstatimit të saj, në atë moment nuk ishin shumë, të themi, në paqe me regjimin. Do ta bëjmë kështu, do kalojmë çik publicitet dhe pastaj do rikthehemi te ky diskutim përsëri, ëh? Vetëm sepse janë këto kohë televizive që janë publicitet. Ishim duke folur për familjen e re, si thua, ku jeni dhe ju, familjen Rama. Edhe mi vonë do doja të flisim pak edhe për Rama. Përpara disa kohësh, përpara disa javësh, ka pasur një diskutim të madh publik lidhur me një darkë ku ka qenë kryeministri, ku keni qenë edhe ju, ku kanë qenë edhe disa njerëz me të cilët unë kam folur privatisht. Për të marrë vesh se si është e vërteta, sepse u tha që ka pas një diskutim të ashpër me tone për te limiteve midis Ramës dhe një kolegu tim, Adi Krastës. Në këtë sjellje, kryeministri ngjan më shumë me nënën apo me babai? Në sjelljen donë që nuk ta përton batutën, që i thot ndonjëherë dhe si thuash e lë më njëra të bon tonin, edhe përdor batutën e ashpër. Apo ju keni pretendim që s'ka ndodhur një gjë? Jo, unë nuk pretendoj, unë kam qenë aty dhe e di se çka. Unë jam informuar që diçka, një debat i ashpër është bërë. Unë e di se çka ndodhur, kështu që nuk kam nevojë të kem pretendimin, thjesht mbase më lejon 2 sekonda ta them. Jo, sigurisht. Ato që unë, meqense kam qenë prezent. E para, unë jam ndjer shumë e habitur, do thoja, nga ekstremi në cilën zhvillohet fantazia njerëzore kur lidhet me një darkë e cila nuk ka patur asnjë arsye, nuk mund të ketë arsye një darkë të themi mish, nuk mund të ketë arsye që të shkojnë ato fantazira ekstreme. Jo, me pjesën rrugëçorore me atë s'merren fare, po merr me këtë që Nëse publiku i ka dëgjuar të gjitha pjesët, kështu që mua më përket të them atë që unë kam ndjer në atë darkë. Ndërkohë që darka bëj për një mik që ishte Tedi Papavrami, kishte ditëlindjen, dhe vinim nga unë vetë personalisht kisha qenë në koncert me Gregun dhe vija me njëherë mbas koncertit që bëri në Teatrin e Operas. Kështu që dhe vetë arsyeja e të mbledurit të atyre njerëzve të cilët në një mënyrë apo në një tjetër kishin lidhje me Tedin, të hiqte çdo lloj mundësie që të përsëri që të kishte për masa të kësaj natyre ajo dark. Ndërkohë që do thoja këtë që më ka ndodhur kur në prezencën time që të ketë, po edhe jashtë prezencën time jam e bindur që s'ndodh, që të ketë një moment të kalimit të një kufiri etik nga Edi. Këtë nuk do ta imagjinoja kur, për një arsye shumë të thjeshtë. Sepse edhe familja ku është rritur Edi është një familje, një mjedis ku kodi i mirësjelljes dhe të qëndrimit etik është i pa negociueshëm. Kështu që të gjithë të pjesën, të themi, vulgare dhe banale, unë do doja që ta mos merremi. Vetëm se ka, lidhur me sjelljen etike të kryeministit, unë kam përshtypjen që edhe për shkak të punës, edhe për shkak të tensionit, edhe për shkak të stresit, edhe kur ka qenë kryetar bashkie, edhe tani që është kryeministër, kam përshtypjen që mund të ketë një moment, kupton, ku një rrëshqitje mund t'ja lejojë vetes. Unë paktën jam informuar që edhe mund të ndodhë një gjë e kësaj natyre.
në atë darkë? Jo, në atë darkë jo, po them përgjithsisht. Sa për darkën dini ka qenë debati ashpër, ju thoni nuk ka pas. Përgjithsisht, ja, do t'ju a them. Përgjithsisht, unë nuk dua të flas sepse është shumë e vështirë të nxjerrësh konkluzionet përgjithshme dhe të nxjerrësh gjërat nga konteksti, po kam garancinë e padiskutueshme që edhe nëse nuk e di, mund të shihet një gjë me rezerva nga dikush në mënyrën e të sjellurit të dikujt, kjo mund të jetë momentale, por kurse si në përmasa të cilat cënojnë etikën normale të komunikimit dhe të sjellurit. Ndërkohë që është e vërtetë që në atë tryezë kishte u zhvillua debat, por nuk u zhvillua debat në detaje të cilat ishin të parëndësishme, u zhvillua një debat për një çështje parimore. Dhe çështja parimore qëndronte në, do thoja unë, rolin e individëve të saktuar apo të medjave të saktuara në, të themi, revolucionin mediatik që është bërë në Shqipëri, veçanërisht në dekadën e fundit. Unë po jap një përmas këtij debati për një arsye shumë të thjeshtë, sepse përgjithsisht në tavolinat ne frekuentojmë shumë pak tavolina, unë edhe Edi. Dhe darka, po di një gjë që në ato tavolina ku ne jemi, gjithmonë përpiqemi që e kemi kënaqësi që të shkëmbejmë me të tjerë gjëra që i shmangen detajeve dhe qëndrojnë një çik më lart se sa detajet. Dhe ky ka qenë rasti i asaj darke. Fakti nëse një diskutim bëhet me pasion apo bëhet si një diskutim i qetë dhe pa, kjo është një element që nuk besoj se ka ndonjë rëndësi. Nëse këto në vendin tuaj do të ishte Krasa dhe unë do t'i kërkoja që të fliste për atë dark. Ju mendoni që Krasa do thoshte që atë darkun pashin kryeministër elegant, të sjellshëm? Po, unë nuk po flas këtu për elegancë apo nuk po flas për këto aspekte. Sigurisht, unë po flas për një kryeministër, për Edin etik, sepse nuk dua të them që Edi ishte aty në cilësinë e kryeministrit, ishte një tavolinë, sigur thash, ishin për Tedin aty, por absolutisht unë jam e bindur që besoj edhe Adi këtë pjesën e thelbit të diskutimit do ta vinte në këtë lloj pozicioni. Sigurisht Adi është në pozicionin e gazetarit dhe i lejohet, jo vetëm gazetarit, po i lejohet çdo njeriu të ketë perceptimin e vet dhe mendimin e tij për çështje të caktuara. Por, sigurisht, çdo gazetar dhe çdo njeri duhet jetë i hapur që të dëgjojë edhe argumenta të cilat në një mënyrë apo në një tjetër mund mos përkojnë në ato mënyrë se si e shohin ata një problem apo një fenomen. Ju keni ndikim mbi kryeministrin, nuk po them mbi bashkëshortët sigurisht i keni. Mbi kryeministrin si funksionon me fjalë? Po në fjalë ai ka marrë përsipër qeverisë vendin. Te ky aksioni i tij, ju keni ndikim, keni mundësi të ndërhyeni të thoni që gjëse këtu e gabim këtu, qoftë në terma ekonomik, në të qeverisë, qoftë në terma politik, qoftë në terma etik, në gjitha termat. Përgjithsisht unë kam në natyrën time që kështu kam qenë në gjithë jetën time, përgjithsisht unë nuk ndërhyj në punën e tjetrit. Kur lidhet puna me detaje. Më thënë nuk mere me detaje dhe në detaje do përfshija ngjarjet veçanta, do përfshija të themi persona të cilat janë rutine e ditës. Por absolutisht unë bëj një jetë shumë të thjeshtë, bëj të njëjtën jetë që kam bërë dhe më përpara, kam gjithë angazhimet e mia ashtu siç i kam patur më parë dhe do thoja që jam shumë e vëmendshme të kuptoj sensitivitetet të ndryshme të njerëzve të zakonshëm për fenomene që ndodhin. Dhe sigurisht jam shumë e kujdesshme përsëri që këto t'i transmetoj ashtu siç më vjen, por kur e kuptoj në një moment të caktuar që ka diçka të madhe e cila paraqet interes publik që nuk shkon, ja jap vetes absolutisht të drejtën që thjesht i them Edit që ka një gjë që perceptohet në këtë mënyrë dhe që duket sikur nuk funksionon, sepse kështu mendoj që kjo ndihmon. Dhe do thoja këtë që Edi është nga njerëzit, dhe unë këtë ja vlerësoj, është nga njerëzit që realisht dëgjon dhe konsultohet dhe këshillohet
me një numër shumë të madh njerëzish. Dhe sigurisht një veprim të tij e ka sintezë të një veshje të hapur dhe të një syri të hapur edhe për gjëra që mund të mos jenë pëlqyeshme kur ai dëgjon dhe. Unë këtë diskutimin mbi rolin që ju, për në përgjithësi, gruaja e njeriu me pushtet luan, me ndikimin që mund të ushtrojë, do doja të vazhdojë përsëri, po përpara se të vazhdojmë, le ndjekim ca pamje filmike që do na ndihmojnë, mbas pak këtu hyn një personazh tjetër. Në studio është element personazhi, Ishte fjala për Michelle Obama, ndërsa personazhi në djathtë është një showman që është bërë si grua, si duket për të krijuar një duet grash, por Michelle Obama është personazh simpatik, Kjo që bën Michelle Obama është një gjë që duhet ta bëjë një first lady? Po unë do thoj, tani First Lady në Amerikë është institucion. Jo jeni First Lady këtu? Me ligje shqiptare, nuk jeni? Jo. Jeni thjesht gruaja e kryeministrit? Gruaja e kryeministrit. Këtu First Lady është gruaja e presidentit? Po, do thoja këto që institucioni i zonjës parë që në fakt kam përshtypjen qoftë se jam e gabuar ka lindur në Amerikë, sepse Amerika është një vend ku presidenti zgjidhet, ka evoluar me kalimin e kohës. Edhe po të shohim pak profilin e zonjave të ndryshme të para, se cila ka mbajtur një profil të vetin. Do thoja që Michelle, përtej atyre çështjeve që i ka marrë për t'i advokuar, si që është për shembull çështja e obezitetit apo çështja e nevojave të familjeve të ushtarëve amerikanë, ka patur dhe kurajon të sjellë carisi në figurë, në profilin e zonjës parë të Shteteve të Bashkuara. Dhe me risi, kam parasysh këtë, që është shumë e bukur, po që është në funksion. Jo, absolutisht do thoja unë. Është një gjë që dhe jam e bindur që edhe publikut i pëlqen përsa ka pikët e Michelle Obamës në sondazhet publike që bëhen në Shtetet e Bashkuara janë shumë të larta, madje edhe më të larta se të presidentit vet, por kjo nuk është, edhe në raste të tjera më përpara, ka ndodhur që pikët e zonjave të para kanë qenë më të larta në sondazhe, sepse dhe pritshmëritë janë shumë të ndryshme. Tjetër gjë pret publiku nga presidenti, dhe sigurisht tjetër gjë pret nga zonja e parë. Ju keni takuar? Ka përshtypjen apo unë e kam shoqëruar Edin 2 herë vetëm në udhimet e tij jashtë shtetit, dhe një prej herëve është udhimi që bëri menjëherë sapo hyri në zyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një sesion të Kombeve të Bashkuara, dhe aty kemi patur rastin që të takohemi me presidentin dhe zonjën e parë. Po unë kam patur dhe një rast të dytë, sepse në mos gabohem 2-3 ditë pas atij takimi të parë, ishte një aktivitet që bëhej në muzeun Harlem të New Yorkut,
që zonja e parë bënte me të gjithë gratë e kryeministrave të ftuar edhe me zonjat e tjera të para. Edhe nuk zgrinjen, edhe kur takon, është po ajo. Përkundrazi, unë jam befasuar, sepse ajo që më ka bërë mua përshtypje kur e pash kur e takova për herë të parë, ishte që fakti që për te elegancës së jashtëzakonshme, vështrimi i saj ishte shumë i thellë dhe shumë penetrues. Aq pak sa e takuam, unë arrita që ta kisha këtë lloj ndjesie. Jo çfarë mendoni se mendojnë shqiptarët për gruan e kryeministit shqiptar? E kam shumë të vështirë, nuk e di as matur ky lloj perceptimi. Je interesuar ta dishë? Do doja të bërë një sondazh që ta merre vesh apo je që interesuar? Nuk është se jam që interesuar, do doja shumë që të më perceptonin kështu siç jam. Po ajo që unë bëj kujdes është që unë të kem një profil i cili përkon me lindën e vërtet dhe njëkohësisht është në shërbim maksimal të Edit në të gjitha kuptimet për të kërkuar atij ose për t'i krijuar atij mundësit që ai të ndjehet i qetë dhe ta bëj qetësisht dhe sa më mirë punën e tij. Dhe unë besoj që përtej aspektit ceremonial apo mendoj dhe aspekteve të tjera, zonjat para të cilat marrin në dorë çështje të rëndësishme që shqetësojnë shoqëritë, unë mendoj që kudo në çdo vend, gjë e parë dhe më e rëndësishme që pret publiku është që një lloj mesazhi stabiliteti dhe garancie nga njeriu që jeton me njeriu e rëndësishëm që ata kanë zgjedhur dhe që qeveris apo drejton, një element garancie dhe stabiliteti që i krijon atyre besimin që ajo që kryeministri i tyre bën është një gjë që bëhet në mënyrën e duhur. Jo Luina, si funksionon me fjalë? Ju përpiqeni të bëni gruan e kryeministit apo ju jeni kjo që jeni dhe jeni gruaja e kryeministit dhe në mënyrë të vetëdijshme bëni këtë që bëni? Unë s'bëj asgjë të veçantë që të pretendoj të bëj gruan e kryeministit apo të përpiqem të bëj gruan e kryeministit. Kur vjen puna për jetën publike, unë sigurisht Edin e ndjek vetëm në ato aktivitete ku është brenda protokollit zyrtar që gruaja e kryeministrit të jetë prezent. Dhe këtë gjithë pjesa tjetër është ajo që unë kam bërë gjithkohën, angazhime në familje dhe angazhime të plota në punë. Po jeta kam përshtypjen që ju ka ndryshuar, doni s'doni jo, me hir me pa hir. Jeta ime nuk ka ndryshuar. Ka ndryshuar në base vetëm një gjë në unë bëj të njëjtën jetë që kam bërë më përpara, lëviz me të njëjtën makinë të vogël, që kam vite shumë që që është e zyrës edhe lëviz me të, shkoj në të njëjtën kafe, ku kam më shumë se një dekadë që marr kafen e mëngjesit, e pi kafen me të njëjtët miq, shkoj në zyrë, e vetmja gjë që kam ndryshuar dhe nuk dua ta fshej këtë në fillim, më ka dhëmbur që e kam ndryshuar, ka qenë telefoni. Kur Edi sapo mori qeverisjen, për të qenë shumë e sinqert, pata një fluks shumë të madh telefonatash edhe mesazhesh, të cilët të njerëzve të cilët mendonin që nëpërmjet meje mund të zgjidhnin ndonjë problem dhe me gjithë mirëkuptimin e plot që unë kam ndaj tyre dhe ndaj çdo njeriu i cili kërkon që të zgjidhë diçka, e pash të pamundur që në mënyrë të përditshme unë të sqaroja që nuk jam njeriu i duhur dhe që unë nuk ndërhyj në asnjë lloj rasti dhe për asnjë arsye në punën e Edit. A kjo është arsye që ju për një kohë gjatë nuk kapeshin në telefon? Kjo është arsyeja. Unë nuk kam prandaj thash që më ka dhëmbur shumë momentin e parë sepse kisha shumë merak, mbase e kam në një mas të caktuar përsëri merakun se mund më keq kuptojnë. Dhe mund ta marrin si një shenjë arrogance, po nuk është e tillë, është vetëm një, të themi, mënyrë pak më elegante për të mos u ballafaquar me gjëra të cilat janë plotësisht normale,
që një njeri të kërkoj zgjidhje, por nuk jam unë njeriu i duhur për të zgjidhur. Sepse mendoj gjithashtu që edhe kam besim të fortë këtë që Edi është në atë zyrë, sepse u votua sigurisht partia e tij dhe koalicioni nga një numër shumë i madh shqiptarësh dhe është aty se rezultati i vullnetit të tyre për t'i bërë gjërat ashtu siç i ka premtuar dhe për t'i bërë gjërat shumë mirë. Ashtu siç unë e kam brenda kulturës time. Besoj që çdo funksionar politik duhet besoj e ka të qartë që në çdo karrige që ulet është si rezultati i këtij vullneti. Dhe çdo administrator publik, unë kam qenë vetë administratore publike, domethënë kam punuar në administratën publike dhe sigurisht nuk e kam harruar për asnjë moment në atë periudhë që administratori publik është aty sepse taksapaguesit e paguajnë dhe e paguajnë për të dhënë shërbimet ashtu siç ata e meritojnë. Kështu që kjo është arsyeja që në parim nuk e kam në kulturën time që të hyj në punë apo të hyj në gjëra të cilat nuk janë pjesë e punës time, po janë pjesë e këtij vullneti. Ju çfarë mendimi keni për gruan e ish-kryeministrit? Unë kam ato, nuk e njoh nga afër, por... Nuk e keni takuar asnjëherë? Jo, besoj se jo. Kështu që nuk... E keni shmangur? Jo, nuk ka qelluar që ta takoj, kam vetëm aq perceptime sa që mund të merren përgjithsisht nga ato perceptime që merren në distancë, por vazhdoj që ndroj ides time që të jesh gruaja e kryeministrit, e presidentit, apo një njeriu i cili ka një pozicion të lartë politik, është një pozicion shumë i vështirë, edhe një detyrë që s'është e lehtë. Këtu po citoj veten në atë që kam thënë shumë vite përpara dhe i qëndroj kësaj, në disa vite përpara, 4 vjet përpara, në intervistën e parë me Edin, dhe ndërkohë siç i qëndroj që asaj që një grua që merret me politik e ka absolutisht shumë më të vështirë se sa një burrë që merret me politik në mjedisin shqiptar. Unë kam përgatitur fakt një numër të madh fotosh, por ne ngelen te këto gjëra sepse edhe unë jam i sigurt që interesi i publikut është i madh, për ditur se çfarë mendojnë gruaja e kryeministit për kryeministin, për familjen ka hyrë, për shtatzanin që me qira fjala nga 1 deri në 10 çfarë do të vijë kryeministit, po jo si gruaja e tij këtë radhë, po si qytetare e Shqipërisë. Për atë që ka bërë gjatë këtyre muajve që ka qenë në krye detyrës. Besoj... Vjeta përjashtohet. Besoj që nuk është ende koha e mjaftueshme për të dhënë një vlerësim të tillë. Duhet t'i japim kohën e nevojshme. Shpejt akoma, por fillimi është shumë i mbar. Keni thënë ato që thonë shumë komentatorë? Jo, fillimi është shumë i mbar, jam shumë e bindur për këto. Ka arsyet e veta që është i mbar. Energjia vazhdon që të jetë aty dhe besoj se ka nevojë. Çdo qeveri do kishte nevojë për pak më shumë kohë për të filluar për t'i dhënë vlerësimet. Unë do i kërkoja juve që për çdo foto do doja nxjerrja 3-4 foto, edhe duke qenë se kemi 3-4 minuta të fundit, 5 minuta të fundit, doja që për çdo foto thonë një gjë shumë pikante. Të shkurtër, nuk e di. Foto tjetër? Nëse këtu ndoshta do dorin ndalonit edhe që më shumë se se kjo të kthen mbrapa shumë në kohë, të kthen tek fëmijëria. Po Ju keni pas fëmijëri mirë, të lumtur? Shumë të mirë, shumë të mirë. Është për shkak të familjes, ka qenë familje e qetë? Është për shumë shkaqe, për shkak të sigurisht prindërve, 2 prindër absolutisht të jashtëzakonshëm që kanë ditur aq mirë në mënyrë komplementare me njëri tjetrin që të na bëjnë këta që jemi. Kam një motor dhe një vlla dhe kujtoj fëmijërinë time në atë shtëpinë e vogël të mbushur me hare tërkohën, qeshnim shumë, luanim shumë me njëri tjetrin.
Kam luajtur shumë në ato mundësi që të krijonte Tirana e viteve të fëmijërisë time, me peta, me pinca, me raqe kikiko, se që ishin ca lojra shumë të këndshme, ndonjëherë dhe futboll me vllajin, me litar. E kam shijuar shumë këtë gjë, kam lexuar, Ajsa sigurisht ishte e mundur të lexojë në atë kohë. Jam rritur me gjyshër, nuk e di, nuk besoj se ka... Cila është periudha më e bukur e jetës tënde deri në këtë moment? Është fëminia, apo është ky moment tani se ju shoh më fjalë këto vitin e fundit, 2 vitet e fundit ju shoh shumë mirë, ju shoh të çelur, të qeshur, demonstron gjendje e lumtur. Është momenti më i mirë jetës ky apo jo? Shiko, unë dua ti qëndroj asaj shprehjes, e ka cituar profesor Recep Qosja në një nga dokumentarët që është bërë për të, që njeriu e merr me vete gjithë jetën fëmijërinë e vet. Kjo është e vërtet. Më pëlqen shumë ky si përcaktim, edhe absolutisht unë fëmijërinë time e kam edhe modelin e rritjes së një fëmije. Fjala vjen, meqense e përmendët këto mënyrat e reja të komunikimit, kompjuterat, pastaj iPadi, gjithë të gjëra e kanë futur një çik në stres modelin e rritjes së një fëmije. Unë i besoj shumë metodave tradicionale. Prindërit tanë nuk kanë patur asnjë libër që të lexonin për mirëritjen e fëmijëve dhe na kanë rritur shumë mirë, sepse besoj që e rëndësishme në rritjen e një fëmije është që t'i japësh mundësinë që të ketë besimin që mund t'i bëj gjërat mirë vetë, t'i japësh dashuri dhe sigurisht kujdesin dhe të kesh mundësi që ta formosh në mënyrë të tillë që të ditë të zgjedhë midis të mirës dhe të keqes. Dhe besoj se në pjesën e parë të fëmijërisë, në moshën e këtyre vajzave, sigurisht deri në moshën, të themi, parashkollore, po edhe në vijim pastaj, roli më i madh është pikërisht kjo, ta formosh fëmijën se si të zgjedhë mirë midis të mirës dhe të keqes. Dhe pastaj të gjitha ato tjerat. Ai fëmia ty do ketë fëmijëni më të bukur se tënde? Prandaj them që shpresoj shumë se çdo prind shpreson që fëmijëria s'ka absolutizim në këto raste. Fëmia të ketë një fëmijëri dhe më të lumtur se sa ajo që kanë kaluar prindrit, por kam një lloj shqetësimi brenda vetes, e kanë gjithë prindrit këtë, se si do jetë lidhja e fëmijës, mos jetë lidhje parakohshme me botën virtuale të këtyre mjeteve të reja të kompjuterizuara, të themi, dhe të teknologjisë avancuar, megjithëse psikologjikisht, për të qenë shumë e sinqert, e kam përgatitur veten që ta bëj këtë betejë, që të kem mundësi t'i mësoj më shumë mënyrës tradicionale të rritjes fëmijës deri në sigurisht në një moshë të caktuar. Jeni 100% për të ribërë nënën, Po. Nuk lodhet njeriu duke bërë mëmësin, besoj unë asnjëherë. Po babai është i gatshëm për të ribërë babain? Besoj se po, është i gatshëm dhe edhe në këtë betejë që them, lavdi Zotit Edi nuk është nga ato e beson këtë mënyrën tradicionale të shumë të rritjes së fëmijës dhe nuk është një njeri i cili ka në një lidhje të veçantë me televizorin, me kompjuterat, për te atyre që ju i keni parë, postimeve në Twitter, në Facebook, apo SMS-ove që për shkaqe pune duhet jetë tërkohë në kontakt. Që ky fëmija është fatlum, jo sepse do jetë fëmija i kryeministit apo i Linda Ramës, që është ekonomiste, apo do jetë i lumtur sepse do ketë prindër fantastikë? Ne kemi 2 fëmijë të cilët janë të mrekullueshëm, Rean dhe Gregun. Kemi një familje të bukur dhe besoj se kjo është një arsye e madhe që të themi ky fëmijë të jetë një mjedis shumë të mirë. Unë uroj një shazëni të përkryer deri në momentin e fundit. Ishte shumë kënaqësi që të pata këtu. Ishte shumë kënaqësi që të takohem atë shumë kohë shpëton edhe në rrethana të tilla. Sepse nuk kemi takuar shpesh, që nga momenti që ju keni ndryshuar jetën. Edhe përsërisht jam shumë i kënaqur që të pata këtu. Faleminderit. E kënaqësia reciproke.
Mirë, atëherë, në fakt më vjen keq që për shkak të kohës televizive biseda me Linda Ramën merr fund këtu. Përsërisë ishte kënaqësi që e pata në studion e programit Jamais Vu. Ky është edhe fundi i programit Jamais Vu për sonte. Bashkë do shihemi si gjithmonë të premten e ardhshme. Deri atëherë, një tjetër.